Shtatori po shihet si një zgjedhje e mirë për të pushuar. Temperaturat të njëjta si në verë, qetësia që të ofrohet larg fluksit të sezonit. Çmimet janë më të lira. Kushtet që krijohen i kanë tërhequr pushuesit që të rikthehen në stilin e vjeshtës pranë bregdetit. Është më i mirë që tash sa dikur kur të djeg dielli. Është më qetër, është më pastër, janë çmimet më të lira. Po, mirë është edhe uja i pastër. Nuk ka vetëm pushues ditor, disa prej tyre i kanë planifikuar më herët që pushimet t'i bënin në këtë periudhë. Kalim shumë bukur, do të kalim që se man koha një 10 ditë dhe t'i bëj, mirë është, gjithë rekomendohet shtatorë. Se është me qetësi më pastër? Është qetësi, pastër, është shumë mirë është. Referuar kushteve meteorologjike, plazhet pritet të frekuentohen masivisht nga turistët të paktën deri në fundin e muajit shtator. Por për vendasit, ai samoti t'u ofroi diell.